Kryeministri i vendit Edi Rama nga konferenca për integrimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian është shprehur se refuzimi për hapjen e negociatave në tetor ka ardhur si pasojë luftës së brendshme në Union. Megjithatë, ai ka vlerësuar qëndrimin e drejtpërdrejtë të presidentit francez Macron, edhe pse, ka thënë Rama, ishte brutal. It's quite frustrating on our si të qoftë, një gjë është vërtet. Because all this being said, dëshpëruese, sepse quite, pasi janë thënë të gjitha, disturbing, bëhet shumë that shqetësues. While this remain, fakti që in fight, edhe pse këto mbeten lindje të brendshme brenda shtëpisë, kur bëhet fjalë për të dhënë arsyet, sepse the refusal happened. Ndodhi pra ky refuzim. There is not such straightforwardness. Nuk ka një a lot of reasons are mënyrë të drejtë për drejtë me cilën thuhet dhe shumë prej arsyeve fshihen e shoh Francën ndoshta si a President Macron, aktori më të ndershëm në këtë debat, sepse presidenti Macron ka një qëndrim i cili është shumë i hapur është shumë i drejtë për drejtë dhe shumë brutal, do të thoja. Ajo çfarë po thonë është që Evropa siç është nuk funksionon. Evropa është vendi vetëm ku Shqipëria, shqiptarët duan të jenë. Ramundal dhe këtë Schengen rajonal, ku shpreh bindjen se herët ose vonë dhe Kosova do të jetë pjesë e saj. Për gjithë ata që i kanë referuar si mini Schengen, e kanë emërtuar shumë keq, pasi nuk është mini. Është thjesht në masat reale, çfarë do për masa shka rajoni jonë, për të siguruar që njerëzit, madrat, kapitali e shërbimet televizin lirisht në për të gjithë rajonin. Nëse Kosova pra është pjesë e kësaj nisme, nuk është e detyruar të bëjë të njëjtën gjë me Shqipërinë dhe Serbinë. Është shumë e thjeshtë. Dhe kjo është ajo për të cilën kemi rënë dakord me Serbinë, që Serbia nuk duhet dhe nuk mund të vendosë asnjë veto, asnjë kusht, asnjë paragjykim për mënyrën se si vendet e tjera, shtetet e tjera duan të ecin brenda kësaj nisme. Sinqerisht, pa asnjë ekzagjerim, fjalët nuk mjaftojnë për të shprehur mirënjohjen ndaj gjithkujt që mori pjesë në këtë përpjekje të jashtëzakonshme përbashkuese. Gathered all the European që bëri bashk të gjitha vendet evropiane e për te i tyre. Një farsoj më duhet të them që ishte një lehtësim i jashtëzakonshëm për kombin shqiptar.